Dita e sotme është e një rëndësie të veçantë për të gjithë besimtarët musliman, pasi ka nisur muaj i shenjtë dhe i begat i Ramazanit. Në dallim nga vitet përarse, xhamia e madhe e qytetit bregdetar, ndonë se qëndron e hapur, është e boshatisur, pa besimtar. Ramazani njihet si muaj i sakrificës, i vlerave të larta njerëzore, morale, sociale, i solidaritetit dhe bashkëpunimit. Një muaj dedikuar më shumë adhurimit dhe këndimit në Kur'an. Ajo që dallon këtë muaj është agjërimi, ndërprerja e ushqimit dhe pijes, duke filluar që nga nisja e agimit deri në perëndim të diellit. Agjërimi është një nga shtyllat dhe detyrat madhore të besimit islam. Ervin Qylafku, imam i xhamisë së madhe Durrës, e cilëson si muajin ku Zoti tregohet më i mëshirshëm, duke sqaruar se pavarësisht situatës së pazakont, besimtarët do të respektojnë çdo ritual duke kryer në shtëpi, e cila është ndruar tashmë në një xhami të dytë për shërbesën e tyre ndaj Zotit. Faktikisht, siç e përmendët edhe juve, ne gjendemi në një situatë e cila është e pazakontë në çdo lloj profili tjetës, po edhe në profilin fetar. Është një situatë e cila na ka penalizuar faktikisht në marrëdhëniet tona me objektin e kultit ose me xhamin ose me çdo fe, domethënë ka penalizuar besimtarët e saj me marrëdhëniet që do kenë me objektin e kultit. Megjithatë, ne besimtarët musliman, por jo vetëm, ne e dimë që kemi obligime ndaj shpirtit, obligime ndaj Zotit. Dhe kjo situatë nuk na pengon as pak, domethënë që të ndikojmë rritet tona, dhe aq më tepër specifikisht për Ramazanin. Agjërimi pra mund ta kryejmë, domethënë, apo edhe adhurimin që shoqërojnë Ramazanin mund t'i kryejmë edhe në objekte të tjera, për shembull siç janë hapësirë të tjera në brenda familjes të tjera më radh. Ramazani është muaj i shenjtë faktikisht, i begat, sepse i Madhi Zot në gjithë këtë hapësirë kohore gjatë vitit ka disa momente që mëshira e tij është më e madhe. Do sikur ti arnoj edhe ti rikuperoj besimtarët të mangësit që ka bërë gjatë gjithë vitit, dhe në disa momente Zoti tregohet më i mëshirshëm dhe thotë ke një amnisti, ose në këtë muaj ose në këto ditë ti ke mundësi që të kapësh veten dhe të rikuperosh ato gjëra që ke lënë mangët. Një nga këto muaj, domethënë, është muaji i Ramazanit, muaji i mëshirës së Zotit. Besimtarët agjërojnë, por jo vetëm, lexojnë Kur'anin, sepse është muaji i cili ka zbritur Kur'ani apo ka filluar Kur'ani, dhe pikërisht 1454 vjet më parë. Ka nisur në muajin e Ramazanit, në datën 27 thuhet që ka filluar zbritja e Ramazanit, dhe ne për hir të këtij evenimenti apo kësaj ndodhje të pazakont, ne e shtojmë intensitetin e leximit të Kur'anit në këtë muaj, por kemi edhe ato përkushtime të tjera, kemi krahas agjërimit, kemi edhe faljen. Është një falje pazakont faktikisht që bëhet një herë në vit, është falja e Tarawih. Por fatkeqësisht këtë vit, përderisa situata është e vështirë, në këtë lloj falje nuk do ta bëjmë me, do të thënë, me bashkësi brenda në xhami, por sesi do ta kryej vetëm në brenda shtëpisë apo ku ndodhet. Urimi përfaqësuesit të xhamisë së madhe të qytetit bregdetar, imami Qylafku, është që ky muaj të shoqërohet me çlirim, duke rikthyer paqen shpirtërore, të trazuar nga kjo periudhë e jashtëzakonshme me cilën po përballemi. Unë lut Zotin e Madh faktikisht që ky muaj të vi me begati, ky muaj vi me mirësi, që të paktën besimtarët, pavarësisht se nuk do të jenë prezent brenda hapësirave të xhamive, por Zoti t'i japi mundësinë që atë ndjesi shpirtërore që do të ndjenin xhamit t'i japi deri diku dhe brenda vendesë ku jeton. Unë e lut Zotin që ky muaj i begat vi dhe me një çlirim për besimtarët musliman, por jo vetëm, për gjithë shoqërinë tonë, për biznesin, për ekonominë, për jetën, edhe njerëzit i kthehen normalitetit. Zoti i dhon mirësi gjithë njerëzve, kudo qofshin. Këtë vit, Ramazani nuk do të shoqërohet me namazën në xhami dhe as me iftare të përbashkëta. Megjithatë, komuniteti musliman në Durrës gjatë kësaj periudhe nuk i ka kursyer ndihmat për shtresat në nevojë.